Alo. Emma. Si e kërtar? Si ke qendin? Mirë, faleminderit. Sa më po? Jam akoma këtej, sa kemi marru po ham drek. Mirë po, dhe shëtë mora unë. Po? Ne asa kemi një takim, norm 10 mëngjesit. Alo? Po, të gjë, po. Unë si gjush i liri, vlaj liri të dhe jupi, do të pimi kafe nesër. Për ndurrës, norën 10, pra ne të ka morë sot me fjesë. Atëherë, norën 10 nuk të shë dhe 5 minute ke palat i kulturës e ka vdek Niko Bespala, ishë futbolisti jonë, që jakë të jonë, kam ceremonin palat i kulturës, të takojmë atje. Do takojmë ke një kafe, do thiri për dhe rritin që t'jemi nesër që më kupton... Pa me rakë, sa erdhën sot ato, po diskutoshim ishte edhe juli, shu që e kupton... Nga që është edhe i edhe që ti është edhe ti, se normal, po si ishe ti, a më kupton? E... A më kupton? Ha? Alo, që the? Ti, pa me rakë se ma ti e kështë në durës, rri pa me rakë, se do jemë edhe në ceremonia ti edhe, rri pa me rakë. Mirë, pra nga që do ashu që ti është edhe ti me këto, a më kupton? Pa. Mirë, falem dhe. Ha, ha, qa. Eh.